Viti 2025 ishte një vit i vështirë për shërbimin zjarfikës në qarkun e Lezhës, i cili ka kryer 1364 ndërhyrje, kryesisht në raste zjarresh, por palën pas edhe aksidentet rrugore. Të dhënat u bën publike gjatë analizës së Drejtorisë së Përgjithshme të MZZ-s në Lezhë, ku ishin të pranishëm përfaqësues të prefekturës dhe 3 bashkive të këtij qarku. Duke u referuar dinamikës së punës, përfaqësuesi i Drejtorisë së Përgjithshme të mbrojtjes nga zjarret dhe shpëtimit në Ministrinë e Brendshme, Agustin Pepkolaj, vuri theksin tek problematikat e hasura, kryesisht për shkak të mungesës së logjistikës, duke u kërkuar bashkive që të investojnë në këtë drejtim. Vetëm në qarkun e Lezhës, në bazë të statistikave tona, pra jo zjarret të gjitha, por zjarret dhe ndërhyrjet ka qenë 1364 ndërhyrje, që ka tregon që realisht kanë qenë këto ndërhyrje në zjarre, në incidente rrugore, në ndihmë të komunitetit, pra siç e dim, shërbimi zjarfikës është strukturë e vetme operacionale, e cila reagimit të parë, e cila në 24 në 7 ditë e javës është eficiente. Ajo çfarë për ne është shumë e rëndësishme është që ne të mund të gjejmë rrugë më të mira, nga shumë perceptohet si shërbimi i cili është vetëm në mbrojtjen nga zjarret, por kemi gati 70% të ndërhyrjeve në bazë statistikave e kemi në incidentet rrugore. Prefekti i qarkut, Taulant Malshi, dhe nënkretarja e Bashkisë Lezhë, Ueda Molla, garantuan vëmendje të shtuar për forcimin e strukturave të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi. Problematikat e dora në fakt besoj dhe jam i bindur që gjatë vitit 2026 sillin nevojën e përmirësimit të planeve të reagimit të emergjencave civile dhe përmirësimit të tyreve me kushtet e krijuara, kushte të reja. Me rrethana që ne jemi përballë gjatë verës kaluar apo gjatë edhe sezonit përmbytje. Absolutisht do jetë në vëmendjen tonë normalisht për përmirësimin e logjistikës, infrastrukturës, e cila besoj se do jetë absolutisht në epiqendrën e gjithëve ne, që të arrijmë të përmirësojmë dhe të bëjmë sa më shumë të mundur që t'i ulim dhe t'i minimizojmë rreziqet. Qarku i Lezhës konsiderohet një ndër zonat më problematike sa i përket zjarreve dhe aksidenteve rrugore, ndaj investimi në shërbimin zjarfikës shihet si domosdoshmëri për t'u përgjigjur situatave dhe dinamikës së punës.